Pra, nuk u bë kjo gjë dhe unë mendoj se tani Lidhja Demokratike duhet hyjë në një proces analize, standardizimi, dhe reformimi. Nuk po them rithemelimi se është përdorur dhe shumë, por nuk është keq kur thua rithemelim, sepse në fakt Lidhja Demokratike e Kosovës është një pasuri kombëtare dhe ka dhënë një kontribut të madh për historinë e Kosovës dhe është një nga partitë e parë opozitare në hapësirën e ish-Jugosllavisë dhe më them edhe në Europën lindore. Dhe kjo parti duhet të rikthehet jo thjesht tek vlerat dhe filozofia e Ibrahim Rrugovës, por duhet të rikthehet tek vlerat edhe të kontributi shtetformues, sepse ishte një parti që mbajti mbi supe shtetin paralel të Kosovës përballë Serbisë dhe i ka kapacitetet, energjit, njerëzit të rinj të vjetër që mund të bëjnë ndryshimin. Dhe unë besoj që me një qasje tjetër, më serioze, analitike, empirike dhe duke thirrë në tryez edhe njerëz me mendim ndryshe, për të parë përtej hundës, për të parë përtej liderëve lokale dhe sherrëve lokale, mundet që Lidhja Demokratike e Kosovës të rikthehet në periudhët e saj më të mira kur ishte gjithmonë partia e parë. Dhe kohën e ka derisa të jenë zgjedhjet e ardhshme në Kosovë. Sepse në fund të fundit do të pranojmë që elektorati i Albin Kurtit është, sa do që të themi ne, është elektorat që ka ikur nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ndihmën e parë ja dha Vjosa Osmani, presidentja me listën Guxo, dhe në vazhdim pastaj dëshpërimi i konflikteve të brendshme në Lidhjen Demokratike, e cila nuk arriti dot të identifikohet me një gjë të re. Nuk mjafton që kryetari të ketë një moshë të re. Kryetari mund të jetë një moshë të thyrë, por ka mendime inovatore. Kryetari mund të jetë një moshë të re dhe ka mendime arkaike dhe tenton të përdori disa marifete ballkanike që nuk e ecin më. E vërtet. Kështu që ndoshta kjo humbje do të jetë një fitore përse përket LDK-s që të shohë brenda vetes saj. Kurti nuk ka asnjë pikpyetje që e bën qeverinë me deputetët e pakicës jo serbe, por çështja e presidentit si zgjidhet. Mendon që do të jetë pjesë në një pakete që tani e Kurtit, pra që ditët e para të janarit kur të mbyllet certifikimi i rezultatit KQZ-s, apo do të jetë një çështje që do diskutohet rrugës edhe është e mundshme kandidatura sërish për një mandat të dytë e Vjosa Osmanit? Zoti Kurti tashmë ka numrin e mjaftueshëm dhe opozita i ka pranuar zgjedhjet. Nuk jemi në kushte që opozita nuk është për t'u lavdëruar e opozitës e Kosovës. Nuk do të hyjë në parlament, përkundrazi, absolutisht duhet përshëndetur gjithë procesi, qasja. Ne po flasim për të mirën e këtyre partive, për një performancë më të mirë të Kosovës dhe një qeverisje më të mirë. Por nëse flasim për sjelljen e përgjithshme, sigurisht që kanë dëshmuar qytetari edhe drejtuesit e Partisë Demokratike të Kosovës, edhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës, edhe të tjerët. Pra, këtu nuk bëhet fjalë se si janë sjell, sigurisht është për të vlerësuar. Por, në fillim të vitit, që është edhe fillimi i legjislaturës, Zoti Kurti e ka të garantuar që opozita nuk mund të qëndrojë jashtë parlamentit, sepse nuk ka asnjë lloj mekanizmi refuzues tashmë. Dhe duhet jetë në parlament për të certifikuar parlamentin. Nuk ka më asnjë mundësi që të përdoren zgjedhjet lokale si krizë për zgjedhjet parlamentare dhe të përdorë dhe zgjedhjen e presidentit. Pse? Sepse në çdo rast ai i ka 61 vota që duhen në raundin e tretë për të zgjedhur presidentin. Pra ai ka më shumë se 61, ka 63-4. Edhe prania e 80 deputetëve që duhet të jenë në nisje të seancës. Konstituimi dhe këto do të jenë, edhe nuk besoj që do të ketë arsye për ta refuzuar. E para, e dyta, ai tani ka dhe gurin dhe arrën në dorë. Një kandidaturë të gatshme ka Vjosa Osmanin, e cila është një presidente që në përgjithësi e ka përmbushur mirë detyrën e saj, me gjithë disa problematike apo disa anësime që në fakt edhe janë dukur, por në tërësi e ka mbajtur kursin drejt në përsa përket mbrojtjes së kushtetutës, së rendit edhe paraqitjes së interesave të Kosovës jashtë saj. Dhe agenda kryesore e saj ku duhet vlerësuar është jashtë Kosovës. Dhe do të ishte shumë e thjeshtë që zoti Kurti edhe mund ta paralajmëronte indirekt që presidenten e kemi,
Por, zoti Kurti besoj që do të kalkuloj për të parë se cila do të ishte një figurë tjetër që mund t'i bënte më shumë punë atij dhe që nuk do ta konfrontonte kaq shumë me faktorin ndërkombëtar, sepse Vjosa her pas here ka nxjerrë zbuluar dhe Vjosa duke shërbyer edhe si ur komunikimi me Shtetet e Bashkuara dhe me të tjerët, nuk është parë gjithmonë pozitivisht nga Kurti, pavarësisht nevojës që ai ka patur. Kështu që ai hyn në këtë mandat të tretë, sipas mendimit tim, për të konsoliduar pushtetin e vet, fatkeqësisht ndoshta edhe një model të autokratëve, sepse Kosova prapë do të jetë një statu quo. Nuk është një lajm i mirë që një parti ka fuqinë për qeverisë të gjithë vendin. E kemi parë dhe shohim vazhdimisht gjithandej që dallimi midis partive që qeverisin në koalicion dhe partive që qeverisin vendin është shumë i madh. Dhe kjo është